Vjet në pranga një shtetas dhe procedojnë në gjendje të lirë dy të tjerë për vepra të ndryshme penale. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Maliç arrestuan në flagrancë shtetasin THP 52 vjeç, banues të fshatin Veliter në Maliç, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë fizike ndaj motrës së tij, së cilës i ka shkaktuar dëmtime fizike. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Korç referuan materialet në prokurori ku filloi procedimin penal në gjendje të lirë për shtetasin. MK 32 vjeç banues në Korç pasi dyshohet se ka përndjekur në mënyrë të vazhdueshme një 31 vjeçare. EZ 55 vjeç banues në Korç pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij. Materiale procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korç për veprime të mëtejshme.